Në muzeun arkeologjik të qytetit të Durrësit është mikpritur nga poetët Dursak dhe Artadashësit, poeti arbëresh Zef Kiaramonte, të cilët morën pjesë dhe në promovimin e vëllimit poetik Vul Uj. Poeti që jeton dhe punon në Palermo, është më shumë i njohur si studiues i Europës Jugdindore dhe si autori vëllimeve Ne vim nga Shqipëria, Toka e Konstantinit, Bizantin, Arab, Norman dhe Shqiptar. Në këtë takim mjaft mbreslënës u theksuan vlerat e mëdha poetike të poetit arbëresh Kiaramonte, ndërsa autori u foli miqve Dursak mbi vlerat e artit dhe historisë arbëreshe në përgjithësi dhe piketët poetike të tij të vendosur në artin e madh bashkëkohor arbëresh. Unë kam përdorur një përgjithësi kuhën e ashtu ku e mësuar, po e kam ndjekur vetëm nga forma sintaksikore. Kurse, e sa i përket fjalëve, kam fundi të ati shprehje arbëreshe, edhe disa fjalë të janë tipike arbëreshe. Rreth vlerave të poezisë Kiaramontes në këtë libër, kritika është shprehur duke vlerësuar se është thuajse një biografi sintetike në vargje, ku historia personale, dashuria, përditshmëria dhe kujtesa e së kaluarës përbën një humus poetik që kthehet në një këngë. Autori është mjaft i njohur dhe për leksionet dhe seminare në Universitetin e Selanikut dhe Prishtinës, si dhe për referime të shumta në Itali, Shqipëri, Kosovë, Francë, Malizi dhe Maqedoni. Veprimtaria u shoqërua dhe me interpretimin mbreslënëse të këngëtares e shuar Dursake, Ilsit Çullhaj.